se kjo marrëveshje është e para e Bashkimit Evropian me vende jo anëtare në fushën e mbrojtjes kufive të jashtëm dhe e vendos Shqipërinë në një pozicion jashtëzakonisht të veçantë si kontributore në mbrojtjen e kufive të Bashkimit Evropian nga emigracioni i paligjshëm dhe nga ana tjetër na jep një mundësi të hartë për të forcuar bashkëpunimin me Frontexin edhe në funksion të luftës kundër krimit organizuar duke qënë të vetëdijshëm për domosdoshmërinë e suksesit në këtë nisëm që në vijim do të pasohet nga të tjera në të tjera vende të rajonit tonë. Nesër do të kemi në fakt skuadrat e para të kufirit dhe të rojës bregdetare evropiane të cilat do të vendosen në Shqipëri. Ato do të mbështesin rojën kufitare shqiptare me pajisje si edhe me staf në pikat kyçe të kufirit me Greqinë. Shqipëria mbetet përgjithse në fund të ditës në mbrojtjen e kufive të saj. Ajo çfarë do të ofrojnë, çfarë do të ofrojë Agjencia Evropiane e Kufirit dhe Rrugës Bregdetare është ndihma dhe mbështetja e plotë në frymën e besimit dhe bashkëpunimit të ndërsjellë. Por Bashkimin Evropian, Shqipëria është më tepër se sa një fqinjë. Shqipëria është pjesë e familjes europiane. Në aspektin historik, dhe ky kre i ri në bashkëpunimin tonë është një pikëpesë në mënyrën se si menaxhojmë migracionin dhe kufin bashkërisht.